Kjo është Hidajete Begu, nën e një djali 12 vjeç. Hidajetës ja mori burrin COVID-19. Indjeri Mehmet Begu punoi punëtor teknik në shkollën Migeni në Mitrovic. Pas vdekjes së tij, Hidajetës ju ofrua punë në vend të burrit, por siç tregon ajo, nuk ka kontratë të rregullt, andaj nuk i ka marr as rrogat e fundit. Shëqëri e mirë, të gëzumë që kini gjithë kohë me armë nga vizito, shoku ka ndrojet për Covidit, ka punua në shkollë me gjendë, ta shumet veç me qitë mi, është 12 vjetë, është i vogël, jetoj me qitë shpi. Ka qenë smutë 7 javë ditë spital ka nejtë me Covid, me 4 mars ka vdikë, me 5 mars e kemi vërrosë. Jemi me të mësire në Allahit, me që t'jallë, me një dhumë, që të që dhumë panaj, që shpeshene, kush mundet me më një mu, Allah ishtë përblekt. Unë e përnaj, më kanë thirë në vend shukot, pej 20 marsit këmë filluë, i ka marë që të sene, atje i këmë la që ato që shion kanë. E ka pas një kredi, o më në mja marë që t'i djallë, do sene mja që pishe, i kom pagu që ato kredi, jo më në me me gjallë me këtë djallë, po më në na satë më i këtë se lo me jik, por zotit edhe shnetës që më ka dhanë, që ashtë me shaku më nejtë 7 javë dhe spital me ta, me djallë me vetë qësh ku mujtë i kom dalë, edhe mutra vetë më ka një mu, pa njështë pisojna, na ka një mu, po te që atë e kish posë jetën. Ashtë jetë a dohet me vazhdo, kush mundet me më një mua, Allah ishtë përblik. Ju, Allah, i komun akor, për që të punën të shoku, se kolektivi më kanë thirë, atje pa vendim, pa korgjo, 4 muj e qëtën rruga, të ashti që 4 muj po vinë parë. Ska vendim, për një shtaturit, ma kanë dhonë i vendim të ishtë po vinë e konkurset, pa gjithë më këshin qitë korgjo. Kanë thonë se një heret nuk kanë mujtë më mirë vesh, rrugës më kanë qitë. Po, vëlloj, po, po, në e penjëve të njërë. Pa, po, që ta është shëshnia, shoqe që të mësuset ishën të bumi, këshin bota, për që të mundë, edhe që është të pjatë. Hidajetja jeton në një dhomë të vetme. Fatmirësisht, kjo pronë është e saj, por ajo ka nevoj për ndërtim të një shtëpije. Shtëpi kjo, në cilën jeton, që është e vogël, por edhe shumë e vjetër, ndonë se e mirë mbajtur mjaftë mirë nga krye familjarja. Është efta, po ngri vlog, besa dhe e ngusht pak, për dimen, bile shumë e ngusht, për verë pja daldi, që është për dimen, vëllohi e ngusht, e po më shkujnë dru shumë, vetë po më dohet me i bleje, vetë, me shkurtu e vetë tana, djoli vukel hales, po më e las, po këtë zoj, po tuk nga po më preje, ta di shka. E vjetër, vëllohi, e vjetër, veqe, cëpa, cëpa, po më në me, me kërpit, vjetja këmë gjithë që të laminat, jena mënu me 2-3 herë nga ka dhonë që të këta cerajt e këna shtru, të që i betu mënu një ka është një herë, një ka është një herë, të mënu me cupa me rogullu, të mënu me cupa me gjallë, me qatë rrugë jena mitë më të remë gjallë, pasha zutë se s'kem postor në ka tjera. Pja dalë më të remë, pja dalë se vallohin ka pak pikursej, që bëgë bëj që të vetë, Tjolli ka pak po më nuhet, pak t'i kush edhe për bajra më më kani, më me që ato i ku më kursi, edhe ju me që. Për është qëmë, paj po i ku ka pak vëlloj, se ta është 163 ka posa nej, me pagu kreditin, kënina pak isa su dil ma kërka, kalëzuva veç ku më përnu edhe privat ka pak vëlloj, se s'kësha mujtë asë mi adol, le ka njerë tjolli thëtë,
Mam be manetas, pa mam netas 50 cent, 70 cent, eu le-am colșe, uș, pa pi bie gat, pi shtot, ve tere nja. Dëm dhe te gjys, pi bie gat. Kort vjen që të qat lyti, shka qat ka me dha që asko. Mu herë më qelë, me një thmi. Ka herë tutum, ka herë stutum. Edhe një bobe kompleks, edhe aj potentan ka herë me orë, po dhe aj sështë një. Edhe po dhe të po të bëjt e lashe dhe më orë, po dhe ki atë punë e djallin. Po lahoj më utre me të na mungojnë, po duhet rima, po duhet uje, po duhen obligime të na, me hunger, me pi, besa edhe që këtë mi për shkull, të ashtë i pëshërin të mi të tanë që shpoble. Shalla të zëti dhe ndus në të atë për me hunger, me pi, vesh një shpinë që ose kam në që të kosh ma boni zidhje, se për dimen, ftaft, vlog, vëlloj, kor këtë mi s'pëm rrëni shnë shpi vlogë, kor s'pëm rrëni shnë shpi. Për të të jala, ka të i fshi, të më numeri bot, po e bjetë. Po merë vlogë, s'po në dzehe, edhe ngusht, edhe me një kanalizim i kom pun të lukë, se sështë atje i lidhën së kakë, largë, edhe ma të i kom pun të shumë ngusht. Vëlloj, jësë kom lypë, bile asë që jëmë shku, se ju mërzit me të në trajtë ty zutën së në rej, ju mërzit asë kom pritë të kjene ti korë, asë jëmë shku me lypë shpi, asë jëmë shku me lypë ndima korë, se veqës ku mujtë edhe po shkujmë, po djova, për punë shkojsha, për punë edhe, të i bete dirat pre që njësa këto, jësa këto, jësa këto, jësa këto. Qa ki me shku? As punë se kom cikur, për një shtaturin list, pokës, jam pokës, kom pasë. Edhe në Prishtin, vesë kom pasë mundësi, se në Prishtin kom deshë me orë. Ve s'po ka mundësi, më treme, s'po ka mundësi, vëllaj, se po dohet me ordë. Edhe që këtë djallë me shkullë, me mungu, s'po kam që, me mësu që asë po mësën, veç bile mësë të mungan. Këtë me mësu kam su të në pesë të mbollë, po dhe këti pak ju preshtë, ashtë të mërzija ka do shumë, ja ka maru qipin shumë. Edhe normal, s'do kosh prindi, mungan, s'do mësë baba. Pasha zëtën, shalla të zëtë bohen pa mirë, sa që shenë bohen kanë thirë, edhe po kënë njën të interesum, më manë cire me me dhane. Shalla zëtë një më manë, edhe aty në dhe mu, e s'na lojnë me hi keqë për gjithë gjo, bol në ke. Si kësha lut njerëzit, pos një banemë më bo, me që thmi më strehuni, në banem që është normal, se tëri që dy vjetë su komfort fërtë, që dy vjetë u dëmë të u shpija, të kalëzuva me të këtë kanalizim, shtreti me të mdoja, vesh një banem, i shala dëzu të vendusna që atë për me hungre me pim dalin, se i kërsej. Po, shpija e shukët u kam në më në vjërit janë, që si gjithër që shenë me të litra dalin. Bashken me vlazni, ta jënë të tjashtë, të të në fërë.